ndryshe. O çuna, hajde pra tani të fillojmë tani se do të presim tani sa të lëvizin ju. Hajde tani të kemi prit gjithë jetën ty tani, presim tani. Do fillojmë kur duam ne, kur dush ti zoti kryeministër. Mirë, jemi kthyer në orën e dytë të ndryshes për sot. Dhe sapo kam pritur në studio i ftuari ynë i dashur, i ri, simpatik, Kejdi Gishto. Përshëndetje. Mi mbrëmë se edhe mund ta afrosh pak më shumë ke mikrofonin. A do rish ashtu? Zërin ti e ke trash, nuk diskutohet, po do pak kështu afërsi mikrofonin. Një hapësirë të shkurtëruar sepse nga që ky është emisioni më i dëgjuar në rrethe të ngushta, patjetër që kemi edhe gjëra. Edhe gjëra patjetër bëj shaka. Kemi dëgjues nga Greqia e lashtë. Po, nga Greqia e lashtë dhe nga Greqia e re. Ne na dëgjojnë shumë ti, Kejdi, ti nuk e di, gjithë pargurit e Athinës. Po, Artemisa për shkakun, jo Athinë. Do nuk targojmë ku është, po është në Greqi. Artemisa po na dëgjon tani dhe është duke prerë flokët një greke. Greqia është e Greqisë. Greqia është e Greqisë apo? Po. Dy copë sot, ikën. Kështu që e përshëndesim Artemisën, sepse sigurisht është një dëgjuese e Top Albania Radios tashmë. Pasi shkarkoi atë që shkarkoi aplikacionin që thamë ne, ta falendej shumë sepse po ju dëgjoj. E ka shkarkuar dhe këtë dush llogaritë. Ne shpresojmë që të jetë nga Korça. Se do të gjëdhe Kejdi që do të tazi sot. Ti Kejdi nga Koqa apo nga Ersek? Unë jam, kam lindur në Ersek. Babin e kam nga Koqa, jam gjysë për gjysë do më thënë. Gjysë kolonjar, gjysë koqar. Po si ndihesh më shumë kolonjar apo koqar? Po kolonjar, se për deri sa kam lindur. Më shumë kolonjar. Tresh më shumë nga nëna. Nga nëna, gjithmonë nga nëna. Mirë, ti je një aktor i ri, në fakt. Jo shumë i ri. Po të paktën portokalli, ti je aktor i ri. Kështu që për Top Channel ti je një aktor i ri. Dhe ne duam të flasim çik më, domethënë më ndryshe. Më ndryshe nga herët e tjera, se zakonisht kur marrin aktor do flasin edhe për vetëm për teatrin, ne do flasim edhe për jetën tënde. Po. Ti ke lindur në Ersek dhe ke mbaruar të mesmen në Korç. Në Korç, po. Dhe Akademinë e Arteve në Tiranë. Po. Hopa. Mirë, me që është nga Ersega, le të përshëndesim dhe Erionin, kërëtë në bashkë, të kishë. Pa tjetë, po nuk përshëndetim Erionin, këtë përshëndesim. Si punon Erionin, atje? Mirë, mashallah, Ersega shumë e bukur. Me sa ka marrë vërë, unë isha dhe në Ersega, fakt, kam shu pamja, por mora vërë që Erionin nga sondazhi që ka bërë PS-ja, është me i votuari. Nga gjithë kryetarët që po kandidojnë. Kedo po patë punë ikti valla se po bëjnë. Kedi e ke pas pasion aktrimin apo? Po. Domethën mua më ka mbajtur në shtëpi që të vogël Naum Terova është i ndjeri. Naum Terova është aktori i teatrit të Korçës dhe i estradës. Po, dhe që në veç, po, dhe që në vegjëli më ka aktivizuar me shfaqje të vogla në teatr. Më pas rin show në Korçës një aktivitet që bëhet mes gjimnazistëve. Mes gjimnazistëve, po. Ti aty ke dalë si talent ke rin show? Po, te rin show. Aha. Domethën imitoja gjithë personazhet e portokallisë asaj kohe. Vërtet? Po, e ke imituar më? Domethën i preferuari im ishte Nasi. Nasi? Nasi Gjymi. Po do na im, po, atë do na imitosh Nasi. Jo, tani nuk e di se bëj dom. Atë e bëj, ha? Po atë. Një korçazh që bën një lushnjar është interesante shumë. Po ç'a them unë valla, e bëj. Po? Dhe Ben Dervishin e kam imituar pa fund në personajet e veta. E një ditë bukur, pastaj më dha mundësia që të takoja Aneta Malaj, Redian Mullën, që më prezentuan se si mund të shkoja në Akademitë e Arteve. U përgatita për Akademinë e Arteve, pa ndihmën e babit, se babi im është kështu nga këta burokratët, ka një jetë që është në zyrë dhe mendon që arti në Shqipëri nuk vlen. Shne djali im, unë të rjetën shef. Po, nese... djali im dhëtë nge livarë për gjithë jetën, të bëhet aktor. Nuk e dinim këtë pjesë atërë. Atë ishte vetëm pasioni. Atër ishte pasioni, po që... Pasaj vazhdova Universitetin e Arteve me pedagog Altinin, dhe... Në bazë mbarimit akademis. A ti studet i Altin Bashës, e? Po, po. Shiko. Po, studet. Që kemi njësoj, dhe unë studet i Altin. Këso. Edhe, bazë mbarimit akademis. Kërë kemë baro akademin? Në 2017. 2017? Më duke i vogë, të më thasë se ke një vit, dy vjet që kemë baruar. Ja, dhe më thëmë, bachelorin, se vetë me bachelore kam lunë. Ti pasë e u bërë pjesë i vizionit me Alpazarin, apo ke pas një program tjetër? Jo, me Alpazarin. Për një kohë të gjatë ndonjë në Alpazar edhe pasi u shkëputë dhe erdhi në Portokalli. Po.
me personazhin e Tysonit. Tysonit. Tyson ishte një personazh i cili është gjithkohë si bomb. Pi nga 4-5 shash në ditë. Ti mund të ikësh në shtëpi djatin nëse do të hash pilaf me pul, mund të ikësh në shtëpi. Po më shkruan. Dakor, unë dua që ti çka ka pyetje profesori? Çka ka pyetje për sa i përket seksit do e bësh ti Kedit? Po, Kedi patjetër. Unë kam pyetje profesionale vetëm. Dakor, okay, mi kemi ndarë. Okej. Okay. Apo do ta lëm tek pyetjet pa nivel. Pyetjet pa nivel. Jo, ne, fjalë. Shumë thjeshta janë pyetjet, ka të bëjë me historitë të dashurisë në Erse, kam filluar atje, kush ka qenë? Okej. Okay. Pasioni yt kur ke qenë i vogël, do të thon, ai hobi yt, kush ka qenë Ked? Hobi un kam pasion portier me Skënderbeun. Dogji babi më kanë 100 mijë euro të karrierës borx. Jo. Ti ke qenë mirë? Po thoshin që isha i mirë, unë ndjeja veten mirë si portier, mirë po. Deri në çfarë stadi arritën si portier? Deri te paratërinte e Skënderbeut. Skënderbeut? Po, dhe pastaj normalisht unë duhet të vazhdoj arkitektur ose mjekësinë si çdo babai, si çdo ndë babai, por ja dola të kaloja në aktrim të paktën, ishte mirë. Të paktën, do të thënë, babai ka influencuar shumë që ti të marrësh një profesion i cili po, profesion autoritar, ha, të po, tipit të nivelit lart. Po, babai ka menduar që aktori nuk është niveli lart. Po, kështu mendonte. Kurse gota e fundit ka ndryshuar mendjen. Ka ndryshuar mendjen. Po, të ndjek në Portugali? Pa fund, do më thënë, më i lumtur ishte ai se sa unë për daljen time të parë, kështu që si u ndjeve daljen e parë, se jam kurioz. Tani do të tregoj një sekret, unë atë kisha fiksim qik vogël, se të bëjtë. Me mua, ha? Po, të betohem, po më dridheshin këmbët kur hyra, dhe 10 minuta pas i kam dal nga skena, vazhdoni të më dridheshin këmbët. Nuk e di një lloj emocioni që është edhe skena e tillë, unë jam brezi që jam rritur me portokallin, me humorin e portokallisë dhe ashtu kemi qenë gjithë në fillim kur kemi shkuar. Të ndalim pak që mos më ndihesh pyetje. Patjetër që portokallia le të themi është fakulteti i humorit shqiptar apo jo? Po. Është një industri e ndërtuar këtu e sa vite përpara? 20 vite. Pra momentin që u përzgjodhe dhe thanë po ti je fitues, emocioni që përshkoi gjithë trupin, mendjen. Nuk isha këtu fare, domethënë, është Tirana, unë isha mbi Tiranë. Ja pra. Ha më sale. Është bukur. Ty është një program tjel. Gjithësi, mirë, unë me Salen një do i provizoj një shërë, se që jam kurios për të ditur për ty, dashurinë më të madhe, ti ke luajtur në një film, ke në një ekspertë filmi, po gjatë vogla? Së fundmi kam gjëra të vogla, po së fundmi kisha një personazh të mirë, të një art në grabitje, një film që besoj delë së shpejti. S'ka dalë akoma? Jo, nuk ka dalë akoma. Aty kisha një rol goxhatë mirë, një grabitës. Goxhatë mirë, pas ka pasë? No, si personaj ishte i mirë. Atej, në këtë eksperiencë të vogël që ke, ti ke provuar dhe do flasim më pas për shfaqen që keni realizuar në teatrin Turbina, teatri kombëtar, me regjisorin Leon Isajin. Kjo është kryetari i bashkisë së Ersekës. Kjo është kryetari i bashkisë së Ersekës. Dhe do të zgjidhet prapë ta, kështu thon, kështu thon. Kjo është më i votuar si se si ku je ndier më mirë, në teatr, në film apo në Portokalli? Në televizion, domethënë. Në televizion. Nuk mund ta bëj dot ndarjen midis teatrit edhe televizionit, të paktën në programet ku un kam marr pjesë, sepse është e njëjta gjë. Un kam luajtur komedi gjithkohës, kështu që edhe në portokalli komedi është, edhe në teatr komedi, kështu që nuk është se bëj ndonjë dallim. Përveç pjesës që në televizion fama është shumë, sidomos tu në portokalli njëri ishte kështu bum. Ne, do ta e kuptove që po. Me sa followers sa erdhe nga Seka. Për shkak. Erdha me disa, u shtuan disa rrugës. Tani Kedi, numrat ke ardhur ti bësh vetë si skenar apo i ket gatshme? Si mendon? Të paktën që bësh në Portugali. I shkruan vetë. I shkruan vetëm. Po kjo është super. Është dhe skenaristi i numrit të tij kështu. Kjo është një gjë e mirë në Portugali, në fakt sepse mos presish nga tjerët. Po vetë ka një pavarësi, po ky e njeh shumë mirë. Domethënë, ai që shkruan për veten e vet e njeh shumë personazhin e tij. Kjo është super. Ai sigurisht që sugjerime ka gjithmonë nga regjisori, nga shokët, nga bashkëpunëtorët. Por unë jam shkruajtës Sarsanos për gjithë materialet. Ky më shkruan. Ndaj prandaj shet mend. Prandaj pa shtëpi. Skema lekë ta koma të parë. Mirë, ndërkohë sa i ngrënuar je në politikë? Do të thënë, të pëlqen të dëgjosh lajmet këto me politikën si e?
me politikën, kam pasion më mirë, kohët e fundit nuk është se më ka interesuar. Shumë mirë apo? Jam indiferent, ë? Po, jam bërë çik pro, domethënë jam bërë pak socialist. Të ke qenë demokrat? Po, me domethënë historikun e familjes e kam kështu, demokrat, unë devijova rrugës. Jam bërë pak socialist, mendoj që ka ca gjëra që po rregullohen. Kaca të tjera që duhen të rregullohen. Në mendim jo se jo po kisha un për ty. Ja. O të vdes un për ty, o Zot. Sepse kemi imitoj dhe Edi Raman. Si të duk? Një përpjekje interesante më duket. Keni parë zgjat akoma? Fit devu i thënë anglisht, po si u kthye mbrapsht performanca jote në mirë, ishte ndoshta ka nevojë të punoj çik më shumë un, se edhe hera e parë që e bëja si personazh, po që mirë. Tani ke edhe vëshërsi vllajtem se ke disa konkurrent sa i përket personazhit të Ramës, po sigurisht. Mirë, ndërkohë disa sa janë? Që bën Ramën? 2. Që bën Ramën? Në Shqipëri. Shqipëri. 2 deri tani. A 2 deri. Ka qenë 3, ka qenë edhe një dikur, ka qenë në Portokall. Do të thënë Flor Binaj është ky që nuk e njeh. Denis Kurushi, po. Denis Kurushi që është në Koshere. Pra ke një sfidë të madhe këtu, kjo është ideja. Është Keti tani. Ka qenë një nga veriu që bën Ram nga po, veriu. Po, që ishte. Ka qenë një në Portokalli, po pastaj iku boja xhin në Zvicër, më than. Ti nuk e di se ne jemi të brendshëm me Salsanon, të gjithë që kanë imituar Ramën janë gjithë kanë marrë një shtëpi të re, duket, që i ka dhënë Rama kryeministri. Po, i ka dhënë Rama një shtëpi gjithë me Surrelin. Ti këtu me Qiraja apo? Po, me Qiraja. Me Qiraja. Okay. Mami ka shpresë. Mi ndërkohë do ndiq një këngë tani sepse kur gjithmonë që stuaj që ne ftojmë këtu i pyesim gjithmonë që çfarë këngë ke qejf dhe vini e gjen menjëherë këngën që ti ke qejf. Nëse shkon mendja për një këngë që do ta dëgjosh edhe një herë, për shembull. Këti jemi mirë këti. Po, jemi. Po ndryshojmë ne gjë nga sillja jon. Jemi shumë mirë. Ti fikim dritat. Dhe kemi një gabim se s'kemi sjell ujë. S'kemi sjell ujë. Do sjell ujë tani urgjent. Se do buriet, po. Okay. Kështu që zgjidh një këngë, ndërkohë që do përshëndesim të gjithë ata që po na dëgjojnë në momente, dhe pastaj do fillojmë me disa pyetje specifike me spec quhet. Okej. Këngë Na Fien. Dybeku, Na Fien. Tunde Dybeku. Kjo është kënga? Po. Tunde Dybeku Na Fien? Po, Na Fien Tunde Dybeku. Nuk e kam dëgjuar ndonjëherë. Gjithsesi, do dëgjoj tani. Bravo. Na Fien, u shiko. Na DJ Geek, Do Fien. Young Zerka. Dafina Zeqiri, oh, po që kanë gjithë këto. Si se pasam gjuar këto unë? Na. Shioni dhe ju, bashkë me Ketin të këngë. Na Fie. Dhe të kohet vetëm pas pak. Na, Do Fie. Edi, Qaniu, Komshiu, Qaniu, Piu, Uj dhe Iku.